Mungesa e energjisë elektrike, ujit të pishëm, si dhe disa akse rurale të bllokuara kanë qenë problematikat më të mëdha të hasura në 48 orët e fundit nga bashkitë e qarkut Shkodër, raportimin e të cilave e bën gjatë mbledhjes së shtabit të emergjencave civile. Situata e motit ka qenë shumë e keqe dhe biles edhe pjesa që lidhet me fortunën dhe me erën ka qenë shumë e rëndë. Qendra shëndetësore përgjithsisht kanë qenë në punë, kemi pasur problematikë në theth, qendra në theth nuk ka ndalë punonjësit në punë dhe kjo vërehet prej disa ditësh. Ndërkohë, për shkak të erave, ne kemi pasur problematikë të rrëzimeve të shtyllave të tensionit në qytet. Energjia elektrike ka probleme jo vetëm gjatë verës, po tani është jeni në blackout, do të thënë nuk kemi energji elektrike. Problemet më të mëdha ne i kemi, siç e tha dhe kryetaria, me furnizimin me energji elektrike, jo vetëm gjatë kësaj periudhe, që me të vërtetë gjatë dyre ditëve është edhe justifikueshme, por sot që ne flasim në njësinë administrative të Bushatit, ujselësat janë jashtë funksionit në njësinë administrative të Hajmelit, pa përmendur njësinë administrative të Shllakut. Shefi i emergjencave ka raportu herë mas herët, një kusisht të dhonë, në jena gjithë të angazhum dhe situatën e kena totalisht në kontrol. Është dëmtuar shtëpia godinës njësisë administrative Balle nga erët e forta. Kemi dëmtim të linjave tensioni të ultë, pasi një disa fshata njësi si i Ballë dhe Thirrës nuk ka pasur energji elektrike. Zëvendës kryeministri Senida Mesi ka kërkuar angazhim maksimal, teksa tha se Shkodra ka eksperiencën e dur për të përballuar situata të tilla. Shkodra ka eksperiencën e mjaftueshme për menaxhimin e emergjencave, pavarësisht se ne po duam të parandalojmë një emergjencë të mundshme. Situata në qarkun Shkodrën përgjithësi është e qetë, në bashkinë Shkodër me çfarë pas dhe gjatë rrugës është një situatë shumë e qetë, shumë stabil. Falë edhe eksperiencës se secilit për jush, falë edhe dukurive natyrore, pushimit të rreshjeve. Unë kam diskutova dhe me prefektin në lidhje edhe me planin, dhe planin e gatishmërisë, janë identifikuar dhe ato zona të cilat mund të jenë të rrezikshme, me që dimë që secila palë angazhuar në këtë proces të jetë i gatshëm. Mës pari dhe kryesorët shpëtojmë jetë njerëzish nëse identifikohen që ka probleme me jetë njerëzish. Problematikat të cilat vendorët i adresuan më shumë mungesës së investimeve duke kërkuar ndihmë, ka revoltuar shefin e emergjencave civile, i cili nuk nguroi t'u përplasë në sy, se disa bashki kanë 4 ditë që nuk sillin asnjë informacion, ndërsa sot në sy të institucioneve bëjnë sikur kanë punuar. Dani kërkoi më shumë punë nga vendorët pa patur nevojë për show. Fatkeqësisht sot po shoh që shumë kryetar bashkish nuk e kanë dhënë informacionin ashtu si duhet, pavarësisht nga tërheqja e vëmendjes tonë. Jo kam tërheq vëmendjen e herë dhe po jo tërheq edhe sot. Kemi sektor të emergjencave, kemi drejtoritë e emergjencave, kemi ne specialistët e emergjencave dhe informacioni non-stop çdo 2 orë duhet vinë dhe ajo të vinë shpërdhejnë sot që vjen një zvendës kryeministër ose kryeministri nesër dhe të shpërdhejnë gjithë dinamikën e një javë tonë, që ka në holë në prefekturën, apo në qarkun, apo në bashkin e teritorin e përgjithsis që ka se cili për josh. Rëndësishme është që në qofë se informacioni funksionon si duhet, edhe neve problemet e akomodojmë si duhet, hap pas hapit. Jo të vimë sot që ka 4 ditë që njënja për i bashkive së bëja bëmen, nuk ka informu fare, edhe sot në transmitohet si kur është bërë nami në atë njësi bashkjake. Gjatë mbledhjes nuk kanë munguar as diskutimet, teksa zëvendës kryeministria kërkoi më shumë punë nga bashkia për komunitetet rome dhe egjiptiane, kërkesë kjo e cila revoltoi Voltana Ademin.